Grupin e mqesit ora është 8:34 minuta, jemi me doktore Shirena Savo Jorgashin, këtu është dermatologe nga Spitali Amerikan në krye qytet. Flasim sot për kujdesin ndaj lëkurës në plazh. Miqdashur, është një temë që na përket që të gjithëve në këto ditë nxehta të korrikut, kur kemi tendencën të shkojmë edhe të shullohemi në diell sa më gjatë jetë e mundur, ta eksagjerojmë ekspozimin në diell. Absolutisht. Edhe kemi disa këshilla shumë të mira nga doktoresha për të shpëtuar lëkurën tonë. Pak më parë tham që për fëmijët e vegjël faktori mbrojtës duhet të ishte 50, po për të rriturit sa duhet të jetë? Për të rriturit, në mënyrë që një krem të presupozohet që është mbrojtës dhe parandaluesi melanomës, duhet minimumi të ketë një filtr ndaj rrezatimit ultraviolet B 15. Gjithmonë nëse tham kremi aplikohet në sasinë e duhur. Por studimet janë bërë për kremra të aplikuara në një sasi relativisht të madhe, kështu që do rekomandoja pse jo për lëkura të bardha dhe meqense rrezatimi këtu është shumë i fortë të përdorim filtra më të mëdhenj se sa 15, 20 deri në 30 do ishte. Po, me sa shikon vet doktoresh në plazh, i aplikojnë shqiptarët kremrat aq sa duhet sepse ka një tendencë që të lyeshin çik shpatullat, pak hundën, pak ballin dhe e mbaron më aq. Sa thua pjesë të tjera pastaj. Ose kanë ata që merren vetëm me pjesën e fytyrës dhe lën trupin se, pas dore. Po lyen aty ku digjen zakonisht, aty ku janë ndjekur, aty por nuk lyen në vende tjera ku ekspozohen gjithsesi. Kam parë nga të ndryshëm, të më thonë stereotipe nga më të ndryshëm. Shof të rinj që kujdesen shumë për lëkurën e tyre, me kremra të përshtatshëm. Shof shpeshherë femra që mendojnë që, okay, do mbrohet vetëm fytyra dhe nuk lyejnë pjesën e trupit, kjo është shumë e vërtet. Dhe ndërkohë, ka dhe nga ato të stereotipat të tjera që shof duke përdorë vajra me filtra 4 që nuk janë fare mbrojtës, me tendencën për të nxirë sa më shumë. Pa. Megjithatë, një gjë pozitive që kam parë është që sa herë që vin pacient, qoftë edhe për sëmundje të tjera që vin për vizitë në spital, gjithmonë pyesin pastaj, "O doktoresha, mund të japësh ndonjë këshill çka kremi të përdorim këtë verë për lëkurën time?" Po, ose... prandaj kjo është pozitive. Ne ju kemi sot këtu sepse mendojmë që është pozitive të marrim vesh se çfarë do të bëjmë. Po, nga ata që e prodhojnë, le të themi, e prodhojmë në thonjza edhe vet vajin që do të marrin në plazh. Un kam dëgjuar histori nga më të ndryshmet, i vaj ulirit. Apo ku di un vaj bajames që përdorin këto lloj vajrash për t'u nxjerr akoma më shumë edhe më shpejt. Vaji i ulirit në fakt është një faktor që thith më tepër rrezatimin diellor dhe krijon një nxjerrje më të shpejtë, që nuk është pozitive dhe nuk është mbrojtës për lëkurën. Lëngu i karotës deri diku mund të ndihmoj, ka vitamin A, por nuk mendoj se jam në. Edhe një fenomen tjetër, më fal Blendi, është që kur ti shkon me pushime, supozojmë 2 javë pushime dhe do jesh në plazh çdo ditë, ka disa njerëz që e mbrojnë lëkurën e tyre vetëm 3-4 ditët e para dhe pastaj thon, "Okej, se tani jam në rregull dhe nuk ka pse zgjidhem." Do të tani jam i mbrojtur apo e mbrojtur? E vërteta është se me ekspozimin në diell ditët e para, lëkura fillon edhe rrit prodhimin e melaninës, që është pigmenti i lëkurës dhe që në një farë mënyrë është si përgjigje mbrojtëse, reaksion mbrojtës i lëkurës ndaj ekspozimit në diell. Dhe për këtë arsye lëkura është më e mbrojtur. Por kjo nuk do të thotë që nuk duhet përdorur më krem mbrojtës. Ndoshta mund të ulim filtrin mbrojtës, të fillojmë me një filtr 30 dhe pastaj të kalojmë në 15, por gjithmonë duhet përdorur kremi mbrojtës ndaj diellit. Cila është sasia e rekomanduar për tu përdorur në një lëryrje trupi, po themi me krem plazhi për të mbrojtur nga dielli. Dhe a duhet lyesh vet apo duhet të kesh njëri tjetër që të ndihmoj për lëryrje? A është e lejueshme doktoreshi dy meshkujt lyejnë njëri tjetër për lëryrje? Ja, femrat lyejnë më mirë. Okay, jam dakord. Atëherë, sasia studimet, domethënë për përcaktimin e filtrit janë bërë mbi sasi disi të konsiderueshme, mos them të mëdha të kremit, aplikimit të kremit. Për fytyrën, për shembull, rekomandohet që aplikimi në një lëryrje të jetë rreth 5 ml ose një lugë çaji e madhe. Që është një sasi e madhe dhe mendoj që askush nuk vendos këtë sasi. Dhe kjo do të thotë që po, është gati si mask. Kjo do të thotë që duke aplikuar një sasi më të vogël kremi, niveli ose faktori mbrojtës i diellit ulet. Le të themi nga 30 mund të shkojë 15. Dhe prandaj them që gjithmonë është më mirë të marrim një krem me faktor të lartë, pasi jo gjithmonë praktikisht në trupin tonë në momentin e ekspozimit ai ka atë krem për cilin është studiuar. Në mënyrë që kompensojmë që të kompensojmë në një farë mënyrë, ndërsa për trupin me përmasa praktike do të thoshë sa një sa një top golfi, duhet është masa e kremit që duhet aplikuar në një lëryrje për trupin. Shkëlqyeshëm, e morët vesh edhe për këtë. Kisha një pyetje për më shpëton tani. Kisha për të. Do të pyesja për këtë. Hym lyhemi. Po. Me krem, futemi në ujë. Bëjmë një notë. Dalim, edhe kemi lexuar në shishe që thot waterproof, që do me thonë blind nga uj, zdo t'ja di. Êshtë e vërtet kjo, apo uj mundet që ta largoj kremin nga lëkura?
ujë detit. Uji mund dhe patjetër i largon kremin nga lëkura, jo vetëm uji, por dhe faktorë të tjerë siç është djersitja, sepse shpesh merremi me aktivitet në breg të detit. Ka shumë faktor dhe një person i cili qëndron në çadër edhe nuk shkon në ujë, përsëri me kalimin e orëve në diell, degranulohen ose shkatërrohen përbërësit e kremit dhe kjo e bën që të ulet filtri dhe të mos jetë i mjaftueshëm ky filtr mbrojtës ndaj diellit. E kuptoj. Pra gjithmonë rekomandohet që të fillohet lëryrja e trupit gjysmë ore para ekspozimit në diell dhe pastaj rreth çdo 2-3 orë në këto intervale do ta rekomandoja të bëhet rilëryrja ose riaplikimi i kremit. Dhe sidomos për fëmijët duhet kemi shumë kujdes që kalojnë më shumë kohë në diell. Para moshës 18 vjeçare merret rreth le të themi mbi 80% e ekspozimit që diellor që merr gjatë gjithë vitit. Dhe është një periudhë shumë delikate sepse rritet formimi i nishaneve, mund të krijojnë djegje të lëkurës që rritin që janë në risk i për më vonë. Është një moshë e cila duhet. Sepse këtë dëgjova dhe unë që djegjet e fëmijëris janë më të rrezikshme. Djegjet e fëmijëris janë rrisjet, po. Është risku faktori riskant më i lartë për krijimin e melanomës në të ardhmen. Çfarë rekomandimi do të kishit për ata prindër të cilët i kemi parë që i lën fëmijët në diell? Ndonjëherë të pëlqen, që janë nxjerrë nga fura vetëm kur janë bërë. Po, duhet të përkujdesen në mënyrë, domethënë të dedikuar gjatë kohës që ata janë në diell, mos t'i lejojnë të jenë të ekspozuar në orët që janë nga ora 10 e mëngjesit deri në orën 4 mbasdite. Le të jenë të themi në çadër, ndoshta me një veshje të lehtë, jo të zhveshur, aplikimi i kremit të diellit çdo 2 orë. Me filtr të lartë për fëmijët, 50 më mirë do rekomandoja. Rroba, kapele në një gjetim? Po, rroba me ngjyrë të hapur, ndonjë bluzë, t-shirt të bardhë, kapele të bardha. Po, mirë, s'e kam për të habitur, se unë kam parë zakonisht, domethënë vajza dhe të rritura që futen me gjithë rroban, det. Kjo është një mbrojtje, besoj, apo është një stil tjetër? Është stili tjetër. Gjithsesi, unë me që jemi le të themi gjithë gjëra, unë lexova edhe një gjë tjetër që edhe në rrobat e banjës njeriu mund të digjet. Po. Domethënë nuk është e thënë sepse ke veshur recipet apo themi dhe nuk madje lëkura në ato zona është edhe më delikate, është më si është më pak ekspozuar. Sepse copa domethënë gjithmonë nuk mund ta bllokoj 100% rezatimin diellor. Edhe në çadër nuk jemi 100% të mbulluar. Pra, një pjesë e rezatimit ta rin të kaloj. Mund të themi që aty ku hyn dielli nuk hyn mjeku. Në temi shumë gjera, ne po si temi do të gjitha. Doktoresh, unë dua të falenderoj shumë për gjitha pyetjet që na janë përgjigjur, edhe kam përshtypjen se kemi mësuar diçka. Unë falenderoj. Faleminderit që më dhatë mundësinë që t'i përgjigjem. Po, për vitaminën D si t'ja bëjmë? Për vitaminën D, nuk është e nevojshme dhe domosdoshme që individi të ekspozohet me orë të zgjatura në diell. Mjafton një ekspozim i shkurtër në orët e mëngjesit, në orët e mbasdites dhe prodhimi i vitaminës D është të jetë mjaftueshëm. Okej. Okay. Faleminderit. Tani do të bëjmë një sfidë me që e kemi doktoreshën këtu, do të dëgjojmë pak nga gjuha jon misterioze. Ne kemi një nuk e kanë gjetur akoma. Jo, një lojë që quhet llapa nga bota, që do të thotë gjuhë nga bota. Por janë gjuhë të vështira, zgjedhura me kujdes, mos jena leta. Në qoftë se e dallon dot se cila gjuhë është kjo, doktoresh, mund ta japësh një opsion. Kujdes. Gjershvel, komin? Gjershvel, komin? Që do të thot? Të lutem, futu brënda. Jo gjermanisht. Ja, ja, e sakt që së gjermanisht. Okej. Okay. 069 20 70 222 për gjithë juve. Dëgjoni edhe një klip tjetër. Cila gjuhë është kjo? Është një gjuhë, po ju themi, e kontinentit që teknikisht ndodhet, jo, është në kontinentin Europian, teknikisht. Po. Cili është emri juaj? Kusë ojtë të? Kusë ojtë të? Nuk është asë gjua hollandishtë. Oke, Jeri, si ju thëmë falimderit? Tag. Jo, tag është gjermanisht. Jo, tag i thëmë e të. Tak file. Okej. Tak, mund të jetë një kështu. Në greqishtën si file, nuk çaj don file. I thon djalit mik. Okej, kthehem pas pak klubin e mëngjesit tani është Coldplay bashkë me Rihannën, Princess of China. Nëse dini cila gjush ajo, 069 20 70 222 dërgoni me SMS keni një orë dore nga miqtan tek Premium Watches.